Për shëndetit e dhashur në zandës. Sot nga lënda e matematikës për klasën e 8 Unë arsimtari Ramizi Ljazi Nga shkolla fillore komunale Besa Fshatit Beshal Komunet e Tovës Kam pregatitur njësin mësimore funksioni Njësia mësimore është në librin faqe 1240 241 Qëka e në qëllimet e kësa njësia mësimore? Qëllimet e kësa njësje mësimori ju është që ju të paracitit funksionin linear, ku y është do në mëni eksplicite në lidhe me x, duke shizuar tabela dhe grafikone. Shizoni të katër kuadrantet, njihni si paracitit në grafike të funksionit linear, që është i formës y barazim më x plus c, që është normalisht është drejtës, të paracitit një funksionit të thjeshtë duke shizuar algebrë dhe shëqrim si pasë regullës së dhonë, Punoni me numra, shprej algebrike dhe barazime dhe përdor një shpesh algoritmi të shqizuara. Vizatoni me saksi diagramë matematikore dhe grafikore. Të fillem me njësin mësimori. Të shqiztojmë makinën funksionale ku kemi si elementë hirse 1, 2, 3 dhe 4 dhe në këtë rast këto elemente hirse i shëmëzojmë me di, pas të uashtojmë të reshin dhe fitojmë elemente dalse 5, 7, 9 dhe 11. Që dhe të të kjo? Më thonë, nëse njëshin e shëmëzojmë me 2, pra njëre 2 për 2, dhe ishtem 3, fitohet 2 plus 3 bën 5. Ose, nëse 200 e shumëzën me 2, 2 herë 2, 4, ishtem 3, 4 plus 3 bën 7, dhe me thënë dalje 7, nëse 3 shënë shëmëzëm me 2, bëjnë 3 herë 2, 6, dhe i shtëmë 3, fitëm dalje 9, dhe nëse 4 shëmëzëm me 2, 4 herë 2, bëjnë 8, shtëmë 3, dhe fitëm dalje në 11. Nëse me shënë x, i pareqesim numrat hirës, kur se me shënë y, i pareqesim numrat dalës, atëherë atëher, makinën funksionale mund të pareqesim si, Në dhe numërin x, do të shëmëzojmë me 2, pasaj do të ishtojmë 3 dhe do të fitojmë y. Pra, x dx plus 3 barazi me y, ose y barazi dx plus 3. Kjo do të thotë se nëse nisim nga numëri x, e shëmëzojmë me 2 dhe pasaj shëtëm 3, do të fitojmë numërin Y. Reglën e cila në mënyrë të vetë me elif x-in dhe y-in e shkrujmë dx plus 3 barazime y. Zakonisht barazimin e funksionit e shkrujmë në mënyrë vjuëse, me thënë para shkrujmë y është i barabartë me dx plus 3. Numrat hirës, që në këtë rrasë shënumë me x, dhe numrat dalës, që në rrasën e dhanë i shënumë me y, mund të i paracesim me tabelën me vlera. Pra, Në reshtin e parë shënëm vlerët e x-it që ishë 1, 2, 3, 4, kurse në reshtin e dit shënëm vlerët e y-it që ishë 5, 7, 9 dhe 11. Pra, si pas një lidhje, ne fitëm funksionin. Këtë metodë për pareqitin e numrave hires dhe dalës të funksionit, në mësë shpeshti e shfitëzëm gjatë pareqitis grafike të funksionit. Të shqirtëm një shemblë. Sa këto vlerët që mëngojnë, në tabelën me vlerët të barazimit, y barazi dx minus 5. Dhe me thënë, në reshtin e parë kemi vlerët e x-it minus 4, 0, 3 dhe një vlerë mëngon, kurse në reshtin, reshtin e dytë kemi vlerët e y-it, ku vlerët e parë mëngon dhe kemi minus 5, 1 dhe 9. Dhe tani, duke përdor makrinën funksionale, që si të të gjemë vlerën y-it. Dhe me thënë, x-in e shumëzëm me 2, pasi kemi 2x minus 5, dhe pas e zbresim 5, që në këtë rast, numëri minus 4, e shumëzëm me 2, që fitëm minus 8, dhe i zbresim minus 5, fitëm minus 13. Në thënë, vlera e y-onit është minus 13. Tani për gjithë vlerën e x-it, do të përdorim makinen inverse funksionale, në thënë, y duhet të shtojmë 5, pastaj taj të apjestojmë me di që të fitojmë x. Më thonë, numërit 9 duhet të shtojmë 5, që fitojmë 14, e pjestojmë nëmërin 14 me di dhe fitojmë x-i 7. Dhe më thënë, blera x-it në këtë rast është 7. Qëjmë disa dhe tira. Shkruaj makinat e dhe në funksionale si barazim të formës y barazi, më thënë, etaj. Si pas makines funksionale, kemi numërin x e shëmëzëm me 2 dhe i shtëmë 5. Fitojmë numërin y, dhe me thënë, y është e barabar dx plus 5. Në nën bërë kemi, numërin x e shëmëzëm me 7 dhe i zbresim d, y, dhe fitojmë numërin y. Y i baraze 7x minus d. Në nëtësë kemi, numërin x i shtëmë 5 dhe e shëmëzëm me 4 që si të fitojmë numërin y. Dhe me thënë, y barazit 4 që shumëzën x plus 5. Dhe në në që, në që kemi nëmërit x i zbresim të reshim, pas të e pjestim me 2 dhe fitojmë nëmërit y. Më dhënë kemi y barazit x minus 3 të për 2. Në rastin në ndër kemi nëmërit x shumëzohet me 3, Pas të i zbresin 2 dhe në fund të i pjestojmë me 5 që të fitojmë nëmëri y. Pra, Në këtë rast, y është e barabar. 3x minus d fje 5. Në rastin e në dha, kemi numri x shëmëzojt me 8 dhe izbresim 1. Pastaj pjestojmë me 3 dhe fitojmë numrin y. Pra, numri y është i, e, i barabart me 8x minus 1 fje për 3. E, Të marim një detyr, kështot të shkruaj makinën funksionale për barazimet e dhe Kemi barazimin y barazi 5 plus 5x plus 7 dhe në nëmbo y barazi 3x minus 7 që thirë për 2. Që jetë makina funksionale për rasin në na. Dhe më thanë, numrin x dhe të shëmëzëm me 5 dhe të shëtëm 7. Fitojmë numrin y. Për rasin në nëmbo kemi numrin x e shëmëzëm me 3 me 3 Zbresim nëmër 7, pastaj pjestem me 2, që të fitojmë nëmër Y. Për detyri shtëpije, në librin matematikës, në fletërën e punës, faqe 135, 136 dhe 137, keni detyrat për detyri shtëpije. Ju falenderit për vëmendjen, ju dëshëre suksesën e punëtuajtë për nëmërë. Shqemi në vidojnë qëzimet